Një Kronikave, kapitulli 8. Benjaminit i lindi Balahu, djali i tij i parë, Ashbeli i dyti, Anbarahu i treti, Nohau i katërti dhe Rafa i pesti. Bijtë e Belahut ishin Adari, Gheri, Abihudi, Abishua, Namani, Ahohau, Kera, Shefufani dhe Hurami. Këta ishin bijtë e Hudit, që ishin të parë të shtëpive atërore të banorve të Gebës, që internuan në Manahath. Namani, Ahijahu dhe Kera që internoi. Ati i lindën Uza dhe Ahihudi. Sharaimit i lindën fëmijë në tokën e Moabit. Pasi u nda nga bashkëshortja e ti, lindi Jobabi, Sibia, Mesha, Malkami, Jeuci, Shakia dhe Mirma. Këta ishin bijtë e ti, të parë të shtëpive të tyra të rore. Nga ushtrimi lindën Abitubi dhe Elpali. Bita Elpalit ishin Eberi, Mishami, Shemedi, që ndërtoi Onon, Lodin dhe fshatrat për rreth. Beria dhe Shema, që ishin të parë të shtëpive atërore të banorëve të Ajalonit dhe që i bën të ikin me vrap banorët të Gathit. Ahio, Shashaku, Jeremothi, Zebadjahu, Aradi, Ederi, Mikaeli, Ishpahu, Joa ishin bita Beriahut, Zebadjahu, Meshulami, Izki, Heberi, Ishmeraj, Izliau dhe Jobabi ishin bijtë e Elpalit. Jakimi, Zikri, Zabdi, Elianaj, Cilethaj, Elieli, Adajahu, Berajahu dhe Shimrathi ishin bijtë e Shimejt. Ishpani, Eberi, Elieli, Abdoni, Zikri, Hanani, Hananjahu, Elami, Anthothiahu, Ivdejahu dhe Penueli ishin bite Shashakut. Shamshereaj, Shehariahu, Athaljahu, Jaresheahu, Eliahu dhe Zikri ishin bite Jerohamit. Këta ishin të parët më të rëndësishëm të shtëpive atërore në brezat e tyre. Ata banonin në Jerusalem. Jati i Gabaonit banonte në Gabaon dhe gruaja e tij quhej Maka. I parlindri i tij ishte Abdoni. Pastaj lindën Curi, Kishi, Bali dhe Nadabi, Gedori, Ahio, Zekeri dhe Miklothi, të cilit i lindi Shimeahu. Edhe këta banuan përballë vëllezërve të tyre në Jerusalem, bashkë me vëllezërit e tyre. Neri i lindi Kishi, Kishit i lindi Sauli, Saulit i lindi Jonathani, Malkishua, Abinadabi dhe Eshbali. I biri Jonathanit ishte Meribali, Meribali i lindi Mikahu, bitë Mikahut ishin Pitoni, Meleku, Tareja dhe Ashazi. Ashazi t'i lindi Joadahu. Joadahut i lindën Amekethi, Azmavethi dhe Zimri. Zimri t'i lindi Moca. Moca si lindi Binea, birit e cilit ishte Rafahu, birit e cilit ishte Eliasahu, birit e cilit ishte Aceli. Aceli pati 6 bi, emrat e të cilve ishin Azrikam, Bokeru, Ishmael, Shearia, Obadja dhe Hanan. Tër këta ishin bita Acelit. Bita Eshekut, vëllajt e tij, ishin Ulami, djali i parë, Jeushi i dyti dhe Elifeleti i treti. Bita Ulamit ishin njerëz të fortë dhe trima, harkëtar të mirë. Ata patën shumë bije nipër, 150. Tër këta ishin trashëgimtar të Benjaminit.